Partia Demokratike bën hapin e parë konkret në drejtim të formalizimit të tryezës për reformën zgjedhore. Për mes një letre, kryetari grupit kuvendor demokrat Astrid Patozi i kërkon kreu të grupit parlamentar socialist Gramoz Ruqi nisjen e punës për reformën zgjedhore. Në letrën e ti, Patozi pas i kërkon bashkëpunimin e socialistëve shkruan. Një muaj pas daljes se raportit për fundimtar të OSB e Odirit për zjedhet vendore të 8 majt në Shqipëri, Është koha më e përshtatshme që të nisim bashkarisht përpjekjet për një reformë zgjedhore cilësore, që të përgatisë zgjedhjet politike të vitit 2013. Ne jemi të gatshëm që të nisim pa humbur kohë kontaktet në mënyrë që ky proces i rëndësishëm të marrë udhë sa më shpejt. Partia Demokratike ka zgjedhur dy emrat e saj për të përfaqësuar demokratët në tryezën e reformës zgjedhore, të cilët janë Viktor Gumi dhe Oert Bylykbashi, por bashkë me emrat e të ngarkuarve nga PD, Patozi kërkon Ruçit që të dy palët ti trejtohen me një ftesë të përbashkët ose bëje odirit dhe Komisionit të Venecias që të asistojnë të gjithë procesin e reformës. Do të ishte në interesin e të dy palve dhe të vetë procesit që ne të drejtoheshme me një ftesë të përbashkët ose bëje odirit dhe Komisionit të Venecias që ata të shqyrtonin mundusin për të asistuar Komisionin Parlamentar të Reformës Gjedhore në të gjitha etapet e ti. Duke besuar në mirë kuptimin tuaj, mbete me shpre se do të ketë një bashkëpunim të shpejt dhe luajal me sforcave tona politike për këtë qështje. Javën e shkuar ishin socialistët të cilët bën hapin e parë drejt normalizimit të mardhënjes me majorancën, duke dhën miratimin e tyre për nisjen e kontakteve të para për reformën zgjedhore. Lideri se Liz Roze Dirama ka caktuar Damian Gjyknurin dhe Vasilika Hysin si negociator të socialistëve në trujezën e reformës zgjedhore, jo vetë me demokratët, por me të gjithë grupet e interesit.